Rikëthemi në studio në Insider, po diskutojmë për transportin e aeror, Shqiprin e aerit të ndryshe, dhe tani këndalimi në i moment që flasim për ato projekte infrastrukturore. Pas tunelit Logaras kam përshtypin vebra që presin më shumë shqiptarët për nga për masat ajo e aeroportit të Vlorës. Ishit në një inspektim për para disa javësh, si po eci aty punimet dhe, dhe shqiptarët duan të din kur dhe njësë operimin? Punimet po eci në si pas planit, Operimet Asus e dhe kreministe, dhe nështë kreministe, e thënë në ekspektimin e fundi që ishin në profesorën e ndorët në zgabojë, në praverën e 2005-ës, pra në praverën e 2005-ës, dhe fillojnë fjëdojnë për dhe nga aeroporti e vlorës, kjo dhe paraprihet me një proces certifikimi nga nga e autoritet e avizion civil në lidhje me infrastrukturën dhe shërbimet në aeroportit. Për të, të ndalur në do shta qikë më shumë të këpisa e punimeve, konkretisht detajet që farë përbëhen, ose në momentin kur do të njësë terminali, apo, apo e bëjmë tani, a jemi duke shtruar pistën, apo është herët? Uh, shiko, janë disa faza për të zhvilluar një aeroport. Faza për është planizimi. Pra, ti e ke tokën dhe fillon të zhvillosh aeroportin, këtu do vëzjarë fiksen, këtu do bëj biznesin një, këtu do bëj biznesin dy, këtu do bëj kulën trafikut, kjo është planin, kam baruar, planin aeroportit, parashikon zhvillim gradual të aeroportit dhe të qëndrueshëm, gradual të qëndrueshëm për 100 vite. Pra nëse ju në një moment të dytë do të thoni mua si do jetë aeroporti në pas 100 vitesh, unë do të them se sa do ketë, unë do të them se si do jetë. Pra është bërë i detajuar. Momenti i dytë është design. Pra fillon çdo element, pista, kulla, terminali fillon dizajnon dizenjon një nga një. një Ka mbaruar. Tani jemi në construction, faza e tretë. Në fazën e tretë shtrati pjesës është bërë. Kini pare gjithë që ajo pjesë në disa elementës e ka qënë në nivellin e detit. Pra është mbushlë masivisht me një objektiv, që aeroporti të mos të përmbytet një herë në 50 vite, dhe kur të përmbytet të shkarkoj të gjithë ujërat aeroporti për në 30 minutave. Pra ne presim që a ndërtim që përbojt atje, ta ambajtë të mbyllë aeroport në skenari më të keqë vetëm 30 minuta. Dhe të përmbytet një herë në 50 vite. Kjo zotë thotë që në trasen e pistës, që në rrethimin e azajt të konsiderohen të gjithë elementët. Pra, pista ka mbaruar të gjithë stresat, janë 5 stresat e asfaltit, të cilat duan kohën e vet zakonisht nuk bëhet në dimë për shkak të lagështisë dhe kohës, ata procesi do të shkojnë në vazhdimsi. Tani janë duke u bërë procese paralele. Tash janë procese paralele, po ndërtohet kulla trafiku të rrugës, po ndërtohet terminali, po ndërtohet zgjar Pra të gjithë veprat publike janë duke ndërtuar është bërë rruga që lidh autostrade me aeroportin, dhe përpunojt me intensitet shumë të lartë. Bërgjësit ishe në katin zero, ku janë të gjithë e fasulturat. Tarin ngritja është, e vëllaj, gjdo javë që ne ikim atje, se ne inspektor të ditë, ne shikojnë të bëshime, ecen. Në kupton, ne presim që aeroportit dorëzojt tek ne për në qëritikim, diku në fund të viti 2023, 2024 në falë, dhe nga 2024 dhe në mars, në dokumentu proces normal të qëritikimit, për të qëritifikuar dhe në sezonin verror të 2005, dhe fillojnë do fillojnë në pirimet. Nga eksperiencën e kemi parë që licencimi për të dhënë okej, miratimi për të njësër flëtorimet në njërë kërkon edhe ko. Pra, ju keni logaritur të periud të tre mëjore? Në djetë ditë. Në ditë dhe besoj nuk do të kemi vënesa. Por shikon, ne në këtë aeroport kemi punuar nga dita atë zero. Në gjithë dojë që bëhet atje, miratohet nga aeroporti Minijut, që do bashko aeroportin, dhe vjen ke ne, për të mërëdor, pra ne sot retimin e pistës, e kemi të bërë. Ne pjesën e pistës e kemi të bërë, kemi bërë testet e gjithë gjëllet. Pra në që se ti punon ditë për ditë nga pak, a në ditë ditë është vetëm për të bërë një go through process edhe... Ndërko, di që keni gati edhe pjesën e kontrolorve aerorë. Po, kontrolorët janë, janë selektuar, janë në trajnim, Do mbaroj fazën. Ishin fashen... ata të cilët u përzgjodhën që ishin nën moshën 25 vjeç për për çon investim... kisha dëshirë, por nuk e nuk e përmbushja kushtet e moshës. Po pse s'e kanë ndërsi më përpara? Ta kisha kapur si çfarë do bësh? Ai ishin vësim afatgjat. Edhe këto të janë kushtojnë. Po ndërkohë krahas uh, uh, kontrollorëve, sa vënë punën në tërësi të pritet që ta prirë raport. Shiko, ë uh, Unë sot nuk e ti me detaj dhe unë kam qëfë të them shifat sakta, po në ditë them që për gjdo vënd pune direkt në aeroport, lidu me aviacione, do të thot, kontrolur trafikator përnojnë aeroporti, përnojnë njësë në qekin, gjenerohen 3-6 vende pune jashtë. Pra nësë aeroport dhe fjodohen me 250 veta, qëse uh, alt kontrolur do ketë 50 veta staf këtu, qëse dojen, në total do jenë 800 veta, dhe gjenerohen edhe 8 x 3, 2400, 2400 edhe 4, 4.800 vende pune. Që dhe të shkojë këllatorisht të kohëllitur, kjo është vetëm Në faza e para, kje përresush? Për Nërkot e kësa jemi pranë operimit, përmëndim vitin 2025 si afat marësin, mos mm. gëbohem sërish. Mm. Uh, Si janë parashikimet për këtë fluk? Të të shojmë edhe grafikisht se si ishte ndoshta planifikimi fillestar kur ishte master plani, por atëri kishim shifrat të tjera, sepse kishim edhe një jesur tjetër të, të aviacionit, nuk ishim të bum që ne pam në veçanërisht në 2022 dhe 2023. Filimi ish që ishim e 628.000 plani për vitin e partë të operimit. Sa ka ndryshuar, sa pritet që të shkoj? Shiko, uh... Nga eksperienca ime, unë kam 30 vite që punoj në aviacion civil, të gjithë projekte aviacion civil në Republikë në Shqipërisë ka qënë gjithmonë më optimiste se janë parëshukuar. Dhe ne kërë me minë në aeroportin e vërës, kemi minë me këtë besim. Pra vërtet nuk ishte e vizualizuar për publikun që do shkonë në 7 milion, po të gjithë që në që punua në, në aeroportin e dinjë që do vinde, se shikonim gjithë negacionet që ishin me trendë rritës. E para, shikonim gjithë interesi që kishin investitor huaj për të investuar. Pra, procesi këtu u ndërprer për shkak të Covidit. Pra tendeli u mbyll, për shkak se Covidi filloi, kompanitë të gjitha kaluan në save mode, pra nuk harxhonin atë i mbaruan portofolet e investimeve, se nuk dinin se do shkonin dhe pa një vones, po nëse do, do, isha e vones, para por të kishë filluar operimet sot, dhe do të kishe kotesh edhe më të lartë vetë marketi e aviacionit civil. Dhe për pos kësaj pavarësisht, edhe pasi situata ishte after covid situata nuk ishte stabilizuar në përsëri patëm gjithë interesin për aeroportin. Të kthehemi ke pjitë, juaj, 628000 ishte plani fillestar. 628000 dhe uh, ndërkohë sa do të jemi? Uh, shiko, unë të t'ja vetëm një shifër ty. Aeroporti i Vlorës nuk e afekton aeroportin e Tiranës. Po për shkak të Pra do ketë tregun e vet Do Po ka tregun e vet. Për për shkak të keçmendëria të zonës e interesit, kuptohet që qytetari Fierit i bie më mirë të shkojë të futuroj nga Vlora, nëse ka destinacion, se mos ketë të vinë Tiranë ja i berrati, i bitë përdori vlorë, në gjyro kasë i bitë, pra, vetë në interesit, a i mërti rranës 10-15% të, 10 të, të pasajgjerve. Kjo është, margit, gjithmonë flas, nëse do ketë opcion fluturimesh, fëtudurime, shënë që është ka e do vinë të rranë. Kështë kërë kërësishtë, përveç këti 15%, që e 10-15% do i marri të ranës, 50% nuk diskutohet që do jetë... Do i marri transportit dhe atyre që bëjnë... Jo, me... po, marit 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 marit, që do i marri transportit dhe do i marri transportit dhe do i marri ajo që të shikojmë ne, ke për të parë shumë mikur të vijë aeroport i vlorës, do fëngjizohet shumë ajo që quet city break, pra në dimër, kur nuk ka plazhe, do fitën kemi turist shumë në vlorë, në vlorë, në gjirokastër, pra kjo aeroport nuk po do s turizma fatë gjatë, Pse? Sepse konektiviteti është shumë rëndësishëm. Unë nuk e di, uh, kam lexuar diku një shkrim përpara se Shqipëria të ishte kaq e hapur dhe kaq komfort me me aviacionin civil, uh, një qytetar norvegjez që vëdoron nga Oslo që të vinte në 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 Vlorë i duheshin 12 orë. Pse? Sa fluturonte nga Oslo në Korfuz, pse 4 orë atë anijen që e sillte këtu, merrte anijen sa merrte kemi Gjermania, sa do të thonë shumë 12 orë. Sot Ti kërë vetullim nga Norvegjia, nga Danimarka, nga Suedia, dhe ata të vinë për duar e 20 minuta. Pra, e kuptonë sa ndryshimi ka dhe kjo është aksesi. Në dhe në avionët janë italian plot për duar syve. E këmarin biletën direkt, gjenjë një ambient friendly, gjenjë ushqim shumë të mirë, gjenjë natyre edhe më të mirë, pëse mos vinë. Apo ja, pra, të gjithë zinëzirë që ne kishëm, gjithë vlerat që ne kishëm, se kemi pasur, dhe shtua konektivitet më i mirë, më disë qyteteve dhe Shqipëris. Ndër... Dhe këtë dhe mëndsoj, dhe forcoj dhe vlora. Ndërkot uh, të këtë vlora, është përmendur të pakten në, në pjesën e parë uh, krasë fluturimeve uh, transatlantike, pra për mundësin për të pasur edhe fluturime shtetet e bashkurat Amerikës, apo edhe uh, vëndë më ljarë, pra më shumë për kategorinë avionit, dhe të, të uh, kategoria 4E. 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 Uh, edhe pjesa e transportit të malrave aeror, që do të do të ashojmë si një qëndër pa. kargosh pa. në rajon? Siko, ne do shikojmë uh, edhe në aeroport në tiranës, Po kryesin që në report në Vlorës, qa po bëjmë në aktualisht aviacion civil? Po kryon premisa zhvillimi. Më do të rëkoj një, një histori, në base nuk lidhe me temë, po lidhe dhe me temën, majmunot logaritit si kur janë profesionat, kontrolori, gjenër avioni, specialist aviacioni, dhe logaritit e pëmën, që një majmun që tjetoj do i pëmë, nuk jetoj në majmun një ashtë pëmës, logaritit pëmën industri, Pra, industrinë e mirëmbajtës avionit, industrinë e shkollave, industrinë e... Zdoj industritetit dhidhë me aviacionin. Qa ndodh, Nëse ti nuk e një pem, pra nuk e një industri, ti nuk e specialist, nuk e mund. Në vëndin që ti ke pemën, ti fillon si e specialistët. Dhe specialistët ka një gjë, ashtu si, si mankis, nuk largohi për sidhën të tjerë. Kjo është filosofia që duke ndodhë me aviacionin. Pra, është një ditë shka që pëndërtohet të anizën 2016 dhe vetëm për përforcohet. nëse në flasim pas 2 vitesh, pas 3 vitesh, pas 3 vitesh, dhe të gjesh komplet një industri tjetër, e dy shumë mirë që angjële dhe tjerë dhe kërkën më shumë, dhe ne jemi këtu për dëmë më shumë, po që ne jemi një fasë të asë omimin radikal të aviacionit më besët tjenë djenë, e ndjenë aeroport, e ndjenë fluturime, e ndjenë kudo. Ne pëndërtojmë industri aviacionit, do këtë nevoj për teknik avioni, për ingjinerë avioni, shkollë për të populluar dy aeroportet, shkolla për pilotë. Me, ja, këta janë të krasë asaj degës ku do të vinte majmunët pa, për, për, për transportin e malrave, kemi fëvën për akademin edhe, edhe shkollë për pilotë, do tjetë atje? Ajo do jetë, jetë industria dhe mangës do jenë ku do njerës do bojnë. Ka një fakt historik, pse e them të gjë? Deri në 2020, aviacion e ka nevej për 620.000 pilotë dhe redhë 783.000 njërë. Dhe aviacioni ka një gjë, që s'ka rëndësi se jenë në Shqipëri, jenë në Angli, në të urgësh e aviacioni, edhe janë asetet aviacionit, se përnën Shqipëri, se përnën Gjermani, dhe këto projekte është e sigur që kam përkraje më shumë se si Shqipëria. Këta në të mangë, se të themun. Ngrije industrin, akademin, simulatorin, industrinë më në bajtjes, dhe të fillojnë të vinë mankës, specialistët. Po ndërkohë, sot, E di që kemi shtuar po ndjeshëm numrat no, no. e stewardesave shqiptare, no, po, po uh, por pilot shqiptar kemi për shumë uh, të sot? Shiko, pilot shqiptar nuk kemi, një fluturon, nga një njëa, dy fluturon kërë Albania, shumë fluturon nga Dubai, pa e shë free market. Ti nuk e, du me thënë, po kemi pilot shqiptar. Pse nuk vinë të fluturon në Shqipëri? E në që vetë jetë në vetë. Basë do vinë një ditë. Basë e kanë fluturon avionaj që nuk operonë në Shqipëri, basë janë me avionë ke i vip 330 jetës, e pas 330 jetës, ose Boeing 777, që nuk operon dhe s'ka market, ne kemi dy kategori avionës, Boeing 737 edhe Airbus. Që që është shumë dinamike, më kupton, Angelo, pra është një situatë dinamike, pozitive e qëndrueshme. Pasa për të flasë tu për, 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 për opcionet të tjere që do të cilë e aviacioni, Air Mobility, dronet, Në që unë ty të themë sot që ne do të shikojmë shpejt, jo shumë shpejt, por shpejt, do të shikojmë shërbime që i mësojt i shikojmë tokë, do shikojmë najër, në pratoj që Europa e qërë Air Mobility, i me afton të sëllëshësh. Ja, Dukët qartë Air Mobility, këtë janë avionët në koreale, nga flight radar edhe në bje apsire në Shqipërist, nga këta një numër i madhë sot janë të pakëtën 12 copë në pritje vajtë e ardi nga, nga rinasi. Vite më parë mund të ishte një ose dy, në këtë periudhë për të që zero. Kishe një fluturim në dark, Austria nga Vjena, dhe kjo periudi që bësh. Për jam kurios për periudi në gushti që përse do të hafnin si do tishin. Do ishte një aeroport tërheqës. tash për 3.3 milion pasajgjerë. Kje për e ka shumë në në janë. është një aeroport që i sërf 3.3 milion pasajgjerëve dhe hendlë 7, vitin tjetër 8, 8.5, më shumë. Pra ndaj, e të gjovë edhe një moment tjetër të punë në Serbisë, jo jemi mësë Serbia, thash, ne jemi davëll të popullësisë vëndit. Ndërkohë, duke që ndruar e duke rrekëthyre të këpjesa e aeroportit të vlorës, dhe të kërkoja që ta shfaqnjë me dhe grafikisht, sepse mm -hmm. ka pasur shqetsime dhe kritika të vazhdueshme të ngritura nga grupe dhe organizata mjedisore, ambientalistës, të cilët edhe përmes letrave, përmes organizimeve, kërësish kërkojnë zhvendosjen e aeroportit të vlorës të listoj përpare se ta t'japim fund të tyre dekleratave edhe pikërish kërkesat të tyre. Tu kemi letrat drejtuar krye ministrit Rama dhe i referohen zonës së përmbytjes me njërën e verdhë në hartë dhe zona e ku që është pjesa se ku është aeroporti. Si pas tyre, shpendet të cilët qëndrojnë ndrojnë kryesisht në këto zona, kanë një fazë shtektimi nga një zonë të tjetra që përkon pikërisht edhe me një pjesë të perimetrit apo teritorit që, që ndrojnë aeroporti. Nga nga tjetër kanë paracitur edhe një hartë të zhurmave, ku janë të përlogaritura nivelli zhurmave të madhura në decibel, sa me e kuqe e ndezur tjetë uh, uh, në hartë, aq me fordë zhurma të cilat mund të ndikojnë në pikërisht në, në këtë mjedis, në këtë ekosistem. Uh, Unë e di që para se të një aeroport, para se të marrë okejnë, këto gjëra merën në konsideratë. Uh, Sot, sa duhet i të gjojmë, ose ndoshta jo sa duhet i të gjojmë, për po sa uh, të vërteta, apo sa ka ishtë ka që të zezë, sa që në paracinë dhe dhishtë e pytja me mirë, janë këto uh, shqecime të këtyre ambientalizme? Uh, që të njësë shqecojnë për ambient është gjëjë mirë. Uh, por që njërzit të kujdesin për që e vëndë dhe kjo është gjëjë mirë. Dhe më kemi dy ekuacione që duke së kërë janë të kundur ta, në në fakt nuk janë të kundur ta. Këta njërzit që duan ambientin, dhe këta njërzit që duan zhvillim, ose, ose vëndi kërkon zhvillim, këta të duhet të ullen, e të flasin, e të diskutojnë. Përsa i përket procesit të adresimit të, të qështë e mindisore, një është një zhurmat, nuk dhe të komentoj fali, sepse unë kam komendet e mija për të dhënë për atë, edhe për atë, që nuk dhe të diskutoj fali, nuk dhe të në fali në debat, për ditë të temë të gjë. Që nga dita e planizimit të aeroportit Vlorës, ne kemi adresuar në përpudhe me legislacionin, që është e mjëtisore. Aeroporti do jetë atje që tjetën. Construction phase, faza e nërtimit, vetëm tre vite. Do të thotë, nëse marrë në periudën konsionale, që më duhet është 35 vjetë, se si pas ligjit, vetëm 10% e kohës është në ndërtim. 90% është në pelim. Në në zhurmat, është kjo. Dhe qëfar thotë organizata botrojave të cënë si për këtë? që arsisht të thotë në zdojnë aeroport, ti duhet këndesës për midisin, përfshirë gjaldesat, përfshirë dhe zhurmat, kur ka qëtët bënë nuara. Dhe i ka thotë, ti duhet të trasës me disolët në komitetin e Ambientit. Dhe ta në të mirëpritur, ku të nëbjetë komiteti i Ambientit, për të në nëzhuar environment në aeroport. Janë të mirëpritur. Të gjithë të trinë që kanë komente në lidhje me zhurmat ose me përmbytjet, duhet vinë të në kontaktojnë, të në trekurin Ajo skema zhurmës mund tjetë një avion i ndërtuar në vitin 1954, që ka një verë zhurma, zë nuk jam i bindë që nuk është avionin Rajnerit, ose Uizerit, ose Lufthansës, që ka konfiqenë në me shumë tullet. Sot avionet janë më të letë, dhe ke më pak karborant dhe bëjnë më pak zhurmë. Pra nëse ata kanë shqytësim zhurma, ne do përdorim procedura që ti menadzojmë të zhurma do kërkojmë të këtëtërojnë avion që i menagjënë të shumë. Po do të ulemi. Pa të gjithë nuk ka nevoj të bëhet propagandë për të zhjithë, nuk ka të zhjithën, nuk të zhjithën atë vënd me prashtim të ekspertët problemi. Do plantaj preferit të ngerem në nivel ekspertët. Zhjithë qëtësim, pozitiv, të adresohet, të bëjmë një plan të bashkëpunojnë dhe të ndjekim njëri tjetërin. Tash, ato janë shohë, a i nuk të regon dhe më më fare, të shfar tipa avioni kështë bërë dhe dhe ty të kërkojnë të bëj një, një nivel zhumash për një avion që nuk bënë zhurëm, nuk, nuk është kjo. Ata mundohen të tregojnë shqecimin e vetë të drejt, po zhida nuk është kjo, zhida është të ulem dhe në po, ne kemi, këtu kemi koridorin aror, këtu kemi se ne kemi studim pra, për studim për e të. Nësë kemi për, nësë kemi për asin dokument, kemi parë vetëm propaganda. Unë nuk i di akoma sot kërë janë koridorit. mund të më që nuk e prekin falë Shqipërin. Ai do të vitë më thotë më jaku shkorridori. Jaku i kemi bërë matit ne. Që janë shoqata sensitive, duhet të kemi bërë matit, duhet të kemi raporte, do të na tregojnë kohën kur është, kohën kur flen, kohën kur shmohen, kohën kur ushqehen. Ne mund të bëjmë procedura të tilla që të mbajmë larg atë zonë. Nuk po jap raste të tjera që kanë raport me këtë. Por ne nuk rrezikohemi që në të ardhmen uh të drejtojmë i një anullimit projektit, si që për përshëmull në Gjermani më zgaboj të devjojmë autostradën sepse nuk kalonojnë breshkat e detit. Nuk do të jemi në këtë nivel. Do të tjetë aeroporti? Do tjetë. Aeroporti do tjetë sepse ne njerëzit kanë bërë të bëjnë dhe gjëratë mira, gjëratë të qia. Të dyja arrasët varë nga këndrështrimi që kanë. Që se ti e pozitiv, ti prirësht bërë gjëratë mira. Po që se ti nuk e pozitiv me të drejtë, ti nuk prirrësh pra gjaja parë turim ta dëgjojmë uh, një rritje në shësim real ta dimë vërtet ku është problemi ndërkohë ë dua të kalojmë edhe një tjetër projekt të rëndësishëm ë uh për të përmbyllur pjesën e portave aerore të Shqipëris, 4 ka qënë objektivi pas tiranës Kukësit edhe vlorës edhe aeroporti i Sarandës. Mm -hmm. Ka pasur një procedur të nderimi më për para, e cila nuk arriti të konkretizoj të performon me sukses për shkakt mos parashitjes ofertave nga kompanitë mm -hmm. interesuara. Sot, besoj dëshira për të ndërtuar një aeroport në Sarandë, vazhdojnë që tjetë? Qëko, um sa më shumë në të urka aeroport, rjetë aeroportës këtë shtetë, e ashtë mirë është. Rritë aksesit, shpetsis dhe aksesit, vetëm në dimonë shtetën. Dimonë emergjensat civile, dimonë operimet e droneve, dimonë turistët, dimonë biznes aviation, dimonë flying schools, dimonë të gjithë gjë. Pra po, unë jam për në të jam i fushës, po jam për, është, mirësht, afer, për në të aeroportës. Saranda është vëndi mirë, është afer, po ka kompleksitetin e vetë. Ka komisionet e vetë, sepse ka afro korfuzin. Dhe jo që i marrin trafiku njëri tjetit. Thjesht për që durat, interferon ke njëra tjetërën. Pra Salanda, nuk është të duhet që të gjenim mirë kuptim si që kemi gjetur me Kosovën për aeroportin e Kukësit, uh, që uh, për pjesën e apsirës aerore flasim? Po, flasim për mënyrën që do përën avionët. Me Kosovën, e gjithë të marvesim kollajsh për dy shqiptarë, dhe zonë që, që përdorim ne për Kosovën, nuk është zonë që ata kanë trafik. Ndërkohë kur fuzi, gjithë gjitha avionët vin nga 10000 metra dhe ulën 3000 metra. Pra kupton sa dinamike është hapësira, kështu që ai aeroport është shumë i mirë për vendodhjen që ka, por nga pikpamja profesionale mund të krijojë impakte. Ai druheni një bllokim nga Greqia me dashje për të mos e gjetur këtë gjë mirë. Nuk, nuk shikon, nuk e mbyll çdo shtet të sovran në hapësirën e vet aerore, edhe në tokën e vet. Gjithë problemi nuk është që ne ti vëmë pengesa njëri tjetrit, gjithë problemi është se çfarë përfiton publiku nga kjo infrastrukturë që po krijohet. Pra Greqia nuk është se na vë për, për aeroportin. Po fizikisht ata kanë trafikun e vet, ashtu se edhe ne mund të bëjmë ata. Mund të ndrohen edhe një rënie e trafikut në aeroportin e Kosovës. O, pa diskutim që do ket do, do ket kompetishën. Kur kemi nisën projektin e turizmit, ë uh, që i shikonin bash, gjetëm një fakt interesant. Filluam të shikonim sa bec, sa krevate kishte Greqia dhe sa krevate kishte Kroacia. Për më bën 2018-ën. Greqia kishe 1.9 milion krevatet për turistët. Kroacia kishe 950.000 krevatet për turistët. E disa kishe Shqipëria? 68.000. Në gjithë Shqipërin, thethi në gjithë Shqipërinë. Këtu ishe evidente që ne ishim komplet, na? po ishte edhe opportunity. Pra tregu të regon që ka, ka nevoj. Dhe këtu ishe në mende që e kryuan këtë situatë. Kështë nuk ka ardhë kotë më. Dhe në kush më ndonë se ka ardhë rasësisht, ka gëbim, Ne kemi parë me të të një dimë dhe sa është paga e refugjatëve e shqiptarëve që përnër një ashtë. Ishe pag që me të shmimet një, një familje me satarë e që 3.7 veta, 90% e njëzë punonin në punë të zakonshme, jo punë që ishën të mirë paguara, dhe shqenët e të e aeroport nuk e fortnin, ata nuk vinin do të njërë në vitë. Merë sot sa shqiptarë, sa erë vinë shqiptarët. Pa diskutimë shumë se dyherë. Dhe kjo është aksesi, pse, dhe thasë, ka rëndësi në ku punon, nuk është lakëshuri, është është mjeti më i sigur i transportit që të lidhë ty dhe kjo ka bërë bumin e, e makinat me qërëna në aeroport. Po, dhe në fakt, gjatë periudës, kori, gusht, nuk gjendë të makinat. Pra, mëse makina. tje merë industrinë aviacionit, ti nuk është vetëm pasajgjerët edhe nuk në fiturimeve. Ke industrinë që është makinat me qërëna, karburantët e avionve, insurance, mirëmbajt e avionve që të vinë pjesë në drimë, janë shumë elementë që detyra që kemi ne brenda 2025 është ta kuantifikojmë, të nxjerrim eksakt ose kush është vlera e ndosjes aviacionit civil. Nuk kupton? Pra mos llogarisim vetëm ato 3 miliardë që mund të shkojë për otele dhe ushqime, por fale, edhe këtë industri nga makinat apo do të, dhe dhe të Ata vinin makinat e vëdhë që atje. Sot përdorin asetet e, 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 e vendit, krijojnë biznese. Të karburanti po e bën njësoj, sepse karburanti aty karburant, pa makinë do sigurim, siguracion pa avion janë gjithë siguruar, po trafik rrugë është siguruar. Nuk kupton? Pra është një peshë që për shkak të volumit të vogël që ka pasur dhe jo atë rëndësi të madhe në, në shpesh shumë e madhe. Po ti shtosh edhe këto pemët, edhe këto mankis. E kupton se si kuantifikohet ekonomia e industria aviacionit? Megjithatë, duke u kthyer tek Saranda, praktikisht mund të themi që do të dalim me një tenderin momentin që do të dikemi të zgjidhura të gjitha këto qështje që uh, nuk do të ketë probleme kusht do që tjetë uh, kompanija që do të ketë në të drejtën e ndërtimit dhe operimit. Për shumë, uh, për mua ka nësi të jetë një, një aeroport në disë sarandës Gjirokastrës. Gjirokastrës ka bërë bumë. Shumë të gjithë zonës jugut yes. dhe jo vetën pjesës... Si farë, uh, për shumë, për shumë, për gjithë që shë Po planet janë për aeroport uh, sezonal? A, të aeroport vogër, jo aeroport e nuk ka nevoj për aeroport, një aeroport me pistë 1600 metra, doli në avion light to medium, business jet, sepse zonë godxha e zhvilluar turistike, nuk ka nevoj që të ke tipologji njësoj gjithë aeroportet, se të cili ka tipologi në vetë. Ndërko, do atë ju edhe nëse ka ndë një projekt tjetër uh, i cili mund të vi së shpeti në Shqipëri sa i takon pjesës uh, uh, të gjithësa industrisë aerore? Uh, po, për posë të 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 tansh, në kemi në, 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 djëmdhjët, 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 të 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 ishe mbledhe e Komitetet Aviacionit, ju e din që për shkak të luftës në Ukrajin, NATO, pajisjet të të ruset e NATO se janë shumë të angazhuara, për aviacion ka një ligjë, civil dhe ushtarak, që avion në gjithë më këtë të të tjetë sigurt, si pajisja. Do të të që pas do misioni, o pas, pas një sasjore për fluturimi, avioni futet në kontrol, fizik dhe dokument, dokumentar. Dukë qënë se ka shumë aktivitete, NATO është ka nevoj për mbështetje nga shtetet anëtare të NATO-s për të shëtikuar avion të NATO-s, që janë luftarak dhe transporti, janë të dy palet. Dhe duhet të them që Shqipëria, një sukses i përbashë të misisë mbrodjes e autoritetet aviacionit civil, ishte që Shqipëria u përzgjohë, basë kriteri selektiv nga NATO, për këndrejtë sandarëve që përzgjohë Shqipëria në organizatën botërore të aviacionit civil, u përzgjohë që shtetë që për e të ndimojnë NATO-në për qëtifikimin e avionit të sajë në djetor, në ndorë të viti tjetër, ne kemi auditin e parë nga NATO, në gjërë gjërë në shkojnë që pas planit, bërë një vitin, ne marim certifikat nga NATO, që ne jemi të autorizua, njëthim nga NATO, për të sigurua lërë shmëni aerore, për mirë luftaraket të NATO. Se do tjetë një industri që do lidhet, do dëshmërisht me bazën aerore të Kuqovës, apo mund të kryet në... Shiko, në zdor... ka bërë, voglë, dhe vini natë në njëherë që njërës nuk një e një një shikojnë ushtrinë si aset komtarë, po e digjoj edhe me mungesë respekti, një vëndi vogër ka dhënë apsira erora. Të japësh apsira erora sot, kur vetë Europa ka 20% më pak, dhe që në apsira erora këtë gjarë madhe. Francë, Itali, Shqipëri, Greqi, Bulgari, Turqi. Një apsira këtë gjarë madhe. Të afrosh burime njërzorë që të bashkë avionët, gati për për sëllvitje, për luft, për gjëra, të japësh e fasodur raportuare që është aeroporti këtë qohës, këtë gjarë, këtë gjarë, këtë gjarë nuk Pra nuk kalën në si sa i bogrë shtetit. Përbim si ti kontribon. NATO nuk ka nevoj për avion, i ka në avionat. NATO ka nevoj për gjdo dhe burim njërzor. Ka nevoj për apsira e lori që do të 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 mision e vetë. Në funksion të sigurisë së shtetet e antare. Që është një arrit e këtë gjaj e mirë. Kuqova, që të vikimi i leqëmrisë e lori të avionet në Dhe apsira e lori për aleatët, gëtë gjaj në dim që po jepë Shqipëria. Ndërsa kemi diskutuar të. për arritjet, për projektet, ne do të kalujmë tani një apëshirë publicitare, por kur të rikëthejmë, do të diskutojmë për disa qështi që shqetësojnë si vënesat anullimet e avionve. Me njërë pas reklamave.